Edhe dua që së bashku. Ku është ky more? Se s'është nga Vlora, ky vjen me vonesë, se është nga Shqipëria mesme. Ku e? Hajde Noizi këtu, hajde. Hajde këtu. Hajde Noiz këtu. Është surprizë jo se është hera parë që del këtu, por se sot unë dua që Noizi, unë dhe ju të këndojmë së bashku duke i mbajtur lart flamujt, duke i mbajtur lart flamujt. Këngën e jashtëzakonshme që Noizi ka shkruar me gjithë zemër për këtë rrugëtim fantastik drejt 11 majit. Muzikë! Ku jeni Vlora, jeni ma të mirët. Mes përpara ju e dini qa duhet me bo. Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër, nuk ka asnjë numër tjetër, vetëm numri 5. Çoni gjithë durt nalt. Gjithë mi pa gjithë pesat nalt. Yo! Rroftë Vlora! Rroftë Vlora! Rroftë Himara! Rroftë Selenica! Rroftë edhe Saranda, Delvina, Konispoli, Finiqi! Rrofshin të gjithë qytetarët dhe qytetaret e këtij qarku dhe në 11 maj, ditën e diel, të gjithë bashkuar për të nxjerrë nga kutitë e votimit një det kuqezi. Shumë faleminderit gjithëve. Shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit, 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 faleminderit shumë.